kryetori o kësë ka thënë që qeveria Kurti duhet sa më fort shkojnë shpe. Qeveria Kurti në shpe është, është shpinë e vetë. Këtu është këtë shpia e qeverisë. Nuk mund të kategorizohet kjo e zotit Klinoku në lirit shprejës. Kjo nuk është e fare të bënte me lirit shprejës. Kryetori OVL-s, Paton Klinoku, ka thonë që më përpara vras Albin Kurtin, se sa liroj Kosovën dhe iki i pikë të vendet. Cilë është mendimi ju për këtë deklaratë? Ajo mendoj që ishte një shprehje shumë e papranueshme, aq më tepër që vije nga një personalitet i cili do më përfaqëson një shoqat kaq të respektuar, që të fletë fjalë të tilla është me të vërtet e papranueshme. Ne e dim që se cili që ka përfaqëson, do më kryeministri, Albin Kurti është kryeministri i Republikës Kosovës, a është zgjedhur nga populli i Kosovës, ato e kanë zgjedhur të zgjedhurit e popullit të Kosovës, nga parlamenti është zgjedhur, i ka legitimitetin e plotë si kryeministri i Kosovës, që që të dalësh me deklarata të tilla me të vërtetë ndaj një qeverie e cila e ka legitimitetin e plot nga ana e popullit, sepse populli ka menduar se kjo është zgjidhja më e mirë, është e papranueshme në një shtet i cili i thot vetes demokratik. Pra, kur thu që jemi demokraci, atëherë ka gjykata, ka sundim të ligjit, ka çka është dallimi mes lirisë së shprehjes dhe është çka është kërcënimi. E unë menoj që kjo absolutisht nuk mund të kategorizohet kjo e zotit Klinoku në lirit shprejes. Kjo nuk ishte fare të bënte me lirit shprejes, unë menoj që kjo është kërsnimi hapër për Kryeministin e Republikës Kosovës, dhe si e tilë është e papranueshme. Liberalizimi vizave ishte një proces të cilit ju dha vula. Nuk tha askush kur vendosi institucioni përkatës që kjo varet pastaj nga ecja e dialogut apo nga epilogu i këtyre bisedime. Kërkush nuk tha. Tha që këto Kosova i ka plotësu gjitha kushtet dhe tash me qenë se janë përmbushur kriteret, atër mund të ecim për para me këtë proces, por e shtyn datën nëse për ju kujtohet, pra për 10 muaj, edhe ne, okej, presim. Dheri me një anatë vititarshëm, po jo, jo në këtë mënyrë. Këna më këthyn ku vend shtatur, a pritet me pos munges deputetve, blokim të seancave, apo... Unë shpresoj që jo, unë jam optimist që ku vendi do të mund të punoj në formën e vetë normale, që do të kryon kushtet për punë, edhe sepse kjo është, le të themi, para kushti funksionalitetit demokratik të shtetit tonë. Nëse parlamenti blokohet, atëherë blokohet vetë shtetit. Nuk mund ta me blokimin e parlamentit ti nuk e ke blokuar mazhorancën. Me blokimin e parlamentit blokohet Republika, nuk blokohet Albin Kurti, as vetëvendosja, as mazhoranca. Spari blokohet Kosova, shteti Kosovës. Kjo do të ishte dëm i madh, edhe unë nuk po mendoj që as opozita e ka këtë qëllim. Radina i ka thonë që kemë shkuar qeveria Kurti në shpe. Urdhë? Zoti Radina, kryetari i OKS, ka thënë që qeveria Kurti duhet sa më fort të shkojë në shpe. Qeveria Kurti në shpe është. Është shpinë e vet. Këto shpia e qeverisë, këto prapa shpinë e stënde. Falem dirë.